35 vjet më parë, në 2 prill të vitit 1991, menjëherë mbas humbjes së zgjedhjeve nga Partia Demokratike, zgjedhjet e 31 marsit, pati demonstrata në Shkodër, demonstrata të cilat rezultuan me 4 të vrarë. Një enigmë që edhe sot e kësaj dite nuk dihet se cilët ishin autorët dhe pse ndodhi e gjithë kjo ngjarje. A mund të kishte përshkallëzime të mëtejshme duke quar në një luftë civile dhe cili ishte qëndrimi i ushtrisë shqiptare, çfarë mund të bënte ushtria shqiptare që të shmangte një përplasje të tillë. Pastaj do flasim edhe për gjendjen e ushtrisë shqiptare në të shkuarën. Ai ishte në gjendje të përballonte një sulm të fqinjve tanë apo të aleancave të mëdha, siç ishte NATO-ja dhe Traktati i Varshavës. E pastaj gjendja e sotme. Dhe a janë në gjendje shqiptare të përballojnë një luftë moderne. Një luftë e cila në fakt në Ukrainë ka marrë nuancat e luftës së parë botërore, një luftë llogoresh, ku ajo që të bën të mendosh që jemi 110 vjet mbrapa janë vetëm përdorimi i dronëve, ose një luftë ultramoderne, siç është ajo midis Shtetet Bashkuara dhe Izraelit me Iranin, ku kemi një përdorim ekstrem të teknologjisë. Por le të kthehemi në ditët e përgjakshme të 2 prillit. Për të folur rreth kësaj, unë kam të ftuar ish komandantin e divizionit të Shkodrës, zotin Enver Gabaj. Zoti Gabaj, mirëmbrëma, mirëserta. Mirë jeta. Atëherë, juve u caktuat komandant i divizionit Taraboshi në vitin 1984, në shkurt të 84-s. Ishte edhe një moment i riorganizimit të ushtrisë. Ishte bërë një vit përpara riorganizimi i ushtrisë, por ish komandant i divizionit në atë kohë kishte ca probleme shëndetësore dhe mua morën nga Shiaku, ku isha shef shtabi divizionit, më quan komandant divizionit në Shkodër. Çfarë moshe kishit? Unë atëherë isha 38 vjeç. 38 vjeç. Kishit kaluar gjithë shkallët. Gjitha shkallët. Që nga zvendës komandant toke, kujdesar baterie, komandant toke, komandant baterie, komandant grupi, shef shtabi regjimenti, shef shtabi brigate, shef shtabi divizion ishte. Juve i përkisni i atyre beksave, ata që e fillonin që 14 vjeç. Po, ne që 14 vjeç, kur shkëputeshim nga ushtria, duke sikur na shkëpusim një pjesë të zëmbrës, se në fundin vetëm ushtrinë njihnim. Çfarë specialiteti? Unë isha artiller toksor si fillim, pastaj me kurset që u bën, bëra komandant gjitharmësh. Atëherë juve erdhët në Shkodër në vitin 1984, tamam kur filloi edhe kriza e ekonomisë shqiptare. Kishte filluar kriza, në fakt kishte filluar që më herët kriza, sepse në 85 nuk vendosën tollonat. Si ishte gjendja e ushtrisë në ato momente, duke zënë që nga ushqime, disiplina edhe armatimi? Përgjithsisht ishte e pranueshme, sepse ushqimet ato normat e caktuara të ushqimit nuk i mungonin, me fjalë. Çfarë duhet jepesh në mish, këto jepen në orën e caktuar. Mund të kishte ndonjë abuzim në të, që s'përjashtohet mundësia, por përgjithsisht ato normat u mbajtën të vazhduara. Më vonë diku nga viti 88 duhet të ketë qenë, duket u ndje kjo që ekonomia se furnizonte dot dhe tentuan me fjalë të organizonim ekonomi ndihmuese, të cilat ne i kishim dënuar në 74, se thoshim me fjalë ushtria duhet merret me ato. Në fakt në këtë kohë na dhani sasi toke në Barbullush, jo në Barbullush, në Bushat. Jo në Bushat, ama në Mergush. Në Mergush. Në Mergush na dhanë tokë, na dhanë dhe një brigat punëtorësh me fjalë, punëtorë që i punësuam ne me fjalë për të filluar të prodhojnë. Por pa arritur marrë prodhimet filloi gjithçka u kthye përmbys. Filloi kriza e plot. Kriza e plot, me fjalë. Me ushtarët, me mobilizimin ushtarak, si ishte gjendja? Ushtrimi, përgjithsisht, mobilizimi ushtarak në atë kohë, se ushtria ka kaluar në disa faza, ndërmjet tjerave ishte një periudhë në 74-s që u mendua se duhet mbledhemi fjalë një fshat të bëhesh një batalion. Edhe aty të bëhesh një specialiteti dhe ushtarët të vinin në atë specialitet që duhesh, që përgjithsisht nuk doli shumë e suksesshme, sepse uli cilësinë. Uli cilësinë në aspekt se dikush që kishte bërë ushtrinë artilier, nuk kishte vend artilier. Duhet futesh këmbësor ose e kundërta. Gjëra të tilla. Sepse para kësaj ne i kishim të zgjedhur, ai kishte mbaruar ushtrinë,
ushtar, artilier ose shinjus, vinte shinjus si rezervist. Dhe ishte edhe djali pjekur, edhe i pregatitur, se kishte bërë 2 vjet stërvitje në të. Ndërsa kjo na uli një qik në cilësinë e pregatitjes ushtarake, me fjalë specialitetit. Kishte disiplinë apo kishin filluar rastet e mosbindjes? Nuk ishte mosbindje në ushtrinë përgjithësi. Pjesa rezerviste e qytetit ishin qik më të vështirë. Nësa rezerviste e fshatit ishin shumë herë më të mirë. Sa divizioni juaj, qa personeli kishte të përhershëm dhe cili ishte rezervist? Divizioni jonë kishte 15 brigada dhe regjimente në varësi. Dhe mbulonte një front për rreth 170 km. I cili fillonte ku? Nga Thethi në Malsinë e Madhe në Dukagjin, edhe përfundonte te Rana e Hedhur. Te Rana e Hedhur në Velipoj. Në Velipoj, komplet, rreth e për qark. Dhe sa ishte efektivi, tashmë s'kam sekrete. Shiko, efektivi prezent i përditshëm ishte rreth 5400 veta, nga cilët 1500 ishin oficer, pjesa tjetër pastaj ishin ushtarë. Më falë, 1500 ishin oficer, po dhe punonjë civil, se ne kishim llogaritar, ishin të ky 1500 që ishin të gjithë. Pjesa tjetër ishin ushtarë. Ushtarë. Shumë pak. Ne ishim ushtri, e quajnë vetëm ushtri popullore. Pra, ushtria jonë, ose divizioni, ishte populli i Shkodrës. Po. Sepse ai binte 20.000 veta. Veç kësaj kishim 4.000 djemë dhe vajza të shkollave të mesme dhe të institutit bujqësor, institutit pedagogjik të Shkodrës, që ishin përgatitur të bërë shërbitje që në klasë të parë gjithkohon. Po, 15 ditë të zbori bënin të gjithë. 15 ditë të zbori dhe vit për vit. Kështu që nuk ishte kjo masë e madhe që do e mbronte Shkodrën. Dhe sa harrinte në moment e luftimi forca luftarake? Forca luftarake, me fjalë, e ushtrisë arrinte te 24.000 veta. Divizioni i Shkodrës. Plus kësaj, ishte ndë 20.000 forca vullnetare ose territoriale që i quajnë tashti. Prapavije që do ishte. Prapavije që në gjithë çdo fshat kishte një qetë të tij. Të armatosur dhe të përgatitur dhe armët i kishte po në fshat, komplet. Dhe këta 24.000 veta që ishin të kujt moshe përfshiheshin? Zakonisht ne synonim që të kishim jo më shumë se 35-40 vjeç. Rezervistët. Një mosh goxha e pranueshme duke llogaritur që sot mosha mesatare ushtrisë ukrainase në front është diku te 50 vjeçur. Sepse ne, ose kapaciteti i Shkodrës në vetë në atë periudhë ishte që në shkollat e lira, se ne kishim shkollat lira për stërvitjen e gjithë masës, kishim akoma dhe 22.000 forca të lira që nuk ishin të armatosur, nuk ishin një vend të caktuar ku kishin pushkën dhe uniformë. Do me thënë, në rast konflikti shkonte edhe 40.000 forca aktive. Në rast se do konsumohesh kjo forcë, kishte një forcë tjetër që kishte qenë rezervist dhe tashti ishte punëtor ose bujk dhe ai stërvites përsëri vit për vit si forca rezervë. Jashtë rezervistëve të mobilizuar, se cili rezervist kishte uniformën e tij, pushkën e tij, vendin e tij, rreshtin e tij, dinte gjithë se ku ishte. Nësa këta nuk e dinin, varet ku do i caktonte dega ushtarake. E kuptoj. Ishte në gjendje ky divizion ta mbronte këtë vijë kaq të shtrirë fronti? Absolutisht po. Nga Jugoslavët që kishim ne, se ne ata prisnin, në mënyrë kategorike. Pavarësisht propaganda jonë thoshte imperialistët amerikan edhe social-imperialistët sovjetik, por ne ata i prisnin vetëm në rast se rusët donin dilnin Adriatik, do vinin amerikan, NATO do vinte në krahun tjetër. Në asnjë rast tjetër ne nuk i prisnim ata. Pavarësisht çfarë fliste propaganda në vetvete. Ne armiq përballë kishim Jugoslavët në veri dhe grekët në jug. Ishte në gjendje Jugoslavia ta thyente vijën e frontit? Mund ta thyente. Edhe mund ta thyente vende. Ky parasysh nga befasia nga të gjitha gjërat që mund të ndodhin. Por ashtu ishin të forcat për ta frenuar. Përveç kësaj ne në drejtim të Jugosllavisë kishim avantazhin e madh se kishim shqiptarë rreth për qark. E qartë. Dhe do si ishte kollaj të sulmohesh. Sa breza mbrojtës kishim? Ne kishim se rregull 2 breza mbrojtës. Që ishin të fortifikuar me bunker, këmbësori, artillerie, transhe. Në këto 2 breza secili kishte njeriu që do i vinte në vendin e caktuar. Veç kësaj pastaj ishte një brez i tretë, në çik më thellë që ishin qendrat e banuara, që mbroheshin nga forca vullnetare. Ose, në fjalë, dhe këto do luftonin edhe kundër aerodesantëve që mund të hidheshin në prapavi të forcave tona.
Ndërkohë, në divizionin e Shkodrës, ishte i përfshirë edhe tanke, artilleria, çfarë sasie ishin këta? Ne kishim rreth 800 gryka zjarri, mortaja, dhe topa 81 mm, deri në 160 mm. 160 mm? Deri në 160, ishin mortaja në 160. Deri në 160 mm. Ishin 800 gryka zjarri tepërtej. Veç kësaj kishim një brigadë tankesh, që do më thëmë sa... Ajo kishte 66 tanke. Një brigadë tankesh, komplet. Kishim dhe një... E cila ishte në Melgush? Në Melgush, dorë vetë Melgush. 2 batalione ishte në Melgush, një batalion ishte në Temesi. Okej. Me fjalë ishte në zonë përveriore të Shkodrës. Si për atyre vreshave të famshme, në rrëdhës të i futur në tunele. Po, të shtojit. Të shtojite. Ato ishin strehuar, ishin komplet të ruajtura. Biles. E qarë, tanket ishin me efektiv të plot? Tanket ishin me efektiv të plot që mund të vepronin, po sigurisht duhesh nga 1 ose 2 nëse cilin nga ata, ose ato kompani ndihmë. Rezervist. Rezervist, kishte dhe rezervist, po kryesisht tanku ishte në gjendje të jepe komandën, dilte në pozicion. Kishe shoferin, kishe shenjusin, kishe mbusin. Për sa kalonte ushtria shqiptare në gjendje gatishmërie luftarake? Me efektivin aktual të përditshëm, sepse ne të gjitha drejtimet e mundshme kishim i mbulonim me forca aktive. Me ata që ishin në shërbim të dëdueshëm. Në shërbim të përhershëm, me fjalë. Kishim batalion vinë e parë, kishim batalionet artimitraljere. Për të mos thënë se para këtyre kishim postat kufitare, që me të filluar një agresion kalonin automatikisht në varësi të komandës divizionit. Dhe ishin në Shkodër ishin 14 posta kufitare, që kishin 20-30 vetë secile. Në mos të më shumë disa. Kaloni ishin ato që do ndesh ishin të parët me njëherë, pastaj ishin batalionet artimitraljere. Që gjithsesi një sulm i befasishëm s'mund t'ishte, sepse zbulimi ndërkohë e monitoronte përqendrimin e trupave me ata në kufir. Përqendrohesh me fjalë. Biles më kujtohet duhet këtë qenë shkurti i vitit 1990, dikush, nuk e di, rreth zbulimi, dikush, zbulimi nga lart kishte marrë vesh që kolonat të mëdha ushtarake kalonin në drejtim të jugut nga Serbisë. Dhe shefi shtabit përgjithshëm në atë kohë, Kiço Mustaqi, merr telefon, unë isha në krevat akoma. Thotë Enver, kalon komplet forcat gatishmëri numër 2 gjithë. Dhe batalionet, të gjitha këto repartet ngrihen, të kompletohen, u dha alarmi komplet, në 3 orë komplet batalionet artimitraljere. U kompletuan 100% me personel. Grupet e artillerisë, brigadet e tankeve, dhe bëheshin rreth 11.000 forca që ndëgjën 3 ditë në pozicione nga ky sinjal. Në fakt doli që nuk e kishin me ne ata. Atëherë, ishin postat kufitare që pritin valën e parë, pastaj fillonte brezi i parë i mbrojtjes që kishit juve. Vije e parë që ishit gjithmonë me ushtar të mobilizimit. Kishin rreth 50%, 40%. Dhe në sa kalonte në 100% efektivi, në çfarë kohë kalonte? 3, 4, 5 varet nga repartet ndryshme kishin orë të ndryshme. Varësisht të largësisë e njerëzve ku i kishin. Sepse në armatimin ishte një avantazh i jonë që armatimin dhe të gjitha i kishim afruar sa më afër. Dhe kjo na bënte disa avantazhin tjetër që në përgjithsisht na detyronin të shpëtanim forcat. Forcat e përhershme. Forcat e përhershme, se donte një roje ajo diku, donte 4 ushtar roje ajo pika e hapjes aty që ishte afruar ai. Donte një oficer ose një oficer. Donte oficerin e roje se dhe gjëra të tilla, ne kena konsumuar një pjesë të forcave për këtë. Ndërsa pjesa dërmuese pastaj ishte ushtar mitralier, biles më ndodhi një herë në sa kisha vajtur. Dhe ata që kishin qenë para me, mendonin se një batalion i Hanit Hotit, nëse keni parasysh, dhe një batalion i Jugomirës, se quhenim ne, të leqet e Hotit sipër. Duhet ndaheshin në 2 kompanit, se kishin 2 kompani, një kompani të hapte pikë vetëm vete. Ike vete, shikoj ato, vete i thon ku është vendi që do bëhet, i pash ata. Dhe i bëre një propozim ministrit në atë kohë, Prokop Murës, i thash, pse do i ndajmë? I bërë alarma një batalionit, e i thash, sa kohë duhesh, do në 14 minuta, të vinte të zinte pozicionet këtu. I thash, do 14 minuta. Je sigur më tha mua? 2 herë provova, i thash, një herë ditën, një herë natën. Në 14 minuta ushtarët kanë zënë, me armatimin e tyre personal, kanë vajtur zënë qendrat e zjarrit. Pse do hapim një pikë hapje tjetër? Na duhet një kuzhinier, na duhet një kafshar, na duhet 4 ushtar roje, që do rrinë 24 orë, na duhet dhe një oficer roje. Që do ikin nga stërvitja i Shëllafi, sepse 50 pastaj do vazhdoni stërvitjen.
dhe e miratuan. Do më thëmë, për 4-5 orë ushtria shqiptare, divizioni Shkodrës ishte në gjendje lufte. Ishte komplet. Me personel Me kompletuar. të gjithë, kompletuar. Atëherë vim në momentin bie muri Berlinit, Shqipëria kishte filluar situata politike kishte filluar maisjen. Si e ndjehet juve si ushtri, si komandant divizioni një rrethit të rëndësishëm në mos. Përgjithsisht mbas vitet e fundit të 5 vjeç e fundit, 6 vjeç e fundit, përgjithsisht gjithë po vinte duke rënuar. Në 85 nuk vendosën Tollonin. Si ishte njohur Tolloni 156, nuk kam lindur në Lor. Derisa ishte 11 vjeç, marrja 400 gram bukë misin ditë, se ishte me trisk, i thoshin atëre. Dhe një herë që unë i humba triskat se isha 6-7 vjeç, duke lozur aty, se nuk di se kuran. Mamaja më thoshte në vetë, shqyr që ishte filani, një mik i babait, se do kishim dekur për bukë, thoshte. Se s'kishe bukë tjetër, 400 gram që ishte. Vllai i madh merrte 500 gram. Vllai im i vogël merrte 200 gram. Ç'mund të bëj një njeri 200 gram? S'kishte djati gjalpit, qumshtit. Këto ishin, ky ishte buka. Si na pushjenin, vetëm maman tonë e dinin, si na nxjinin nga shtëpia. Si u rrisnin. Ky Tollon nuk kthye përsëri. Dhe së mos, unë s'kam qenë në Shkodër përpara, po ata thoshin mishin e kencit e qenjit e ke 120 lekilja. Shko me ka qenë një bollëk i jashtëzakonshëm. Unë kam shkuar në 78 në Shkodër, ika nga Saranda në fakt. Saranda kishte filluar kriza në Sarandë, pavarësisht se duhet të ishte një rreth i pasur se kishte fushën e Burgut. Po kur shkova në Shkodër, domethënë në Sarandë vitin 78 kishte filluar rradha që me nap për të marrë fruta perime. Ndërsa në Shkodër kur kam vajtur dhe kam dalë me tim mat që vajtëm bëm pazar, ka qenë pazari fshatarëve në Rus dhe po edhe aty në Sarreq, Shisnin ku ka qenë klubi i Sarreqit, rruga që të çonte në Gjuhadol, kam parë domatet e mëdha, zëmërkau, një bollëk i jashtëzakonshëm, mishin që shitej në tregun. Pra për Shkodrën ishte goditje madhe në vendosje e Tollonit. Nuk arrin të imagjinohet. Edhe në përgjithësi, çdo tash ishte gjendje morale. Dhe pastaj tuzimi ishte një tmerr i vërtetë. Tuzimi kishte ndodhur ndërkohë, çmenduria e tuzimit. E qartë. Se çmendurit kishin ndodhur që përpara me fjalë. Ishte kooperativat malore. Kam parasysh në një aktiv që bënte në këshillin e rrethit. Mblidhej isha dhe unë antar i këshillit të rrethit në atë kohë, dhe një nga ata pedagogët e institutit të bujqësor ngrihet e i thot kryetarit komitetit Ibrahimi, si kishte emrin, s'po kujtoj emrin tashti, i thot, pse do të bjell misër duka gjini, i thot. Në mbledhjes. Duka gjinit na rrit keca dhe di, i rrit me bollok, ty. Misën e çojmë ne, i thot, një brigadë dashje të furnizon gjithë duka gjini, i thot. Tamam. Por e keqja është se në atë kohë kisha arritur në moment që nuk dëgjonte më njëri. Nuk guxonte njëri më të ndryshonte diçka. Ky ishte defekti kryesor. Ne në filozofi, dikur në kohën e komunizmit, bënim që forcat lëvizëse. Dhe ai sistem i kishte konsumuar forcat e tij lëvizëse. Nuk ishte njëri kush ta riformonte. Se ndodhi. Kishte mbaruar karburanti. Nuk donte ta shifte çfarë po ndodhte. Në vitin 90 duhet të ketë qenë. 90 mund. Baba im kishte një mik në Maltkola, janë ato lidhje të Jugveri. Po. U bë dhe miku im ai. Dhe më fton në dasmën e vajzës. Vetë atje i vllai i tij me gjithë shoqen mbarshtonte një tufë me 100 dhi. Dhe i thash Rok, se Rok e qunin. Rok, ha mos je. A jam mirë, më tha mua, se do isha ato. Po pse? Muajin gushtot, unë dhe gruaja morëm nga 40.000 lekë, thot. Si mor 40.000 lekë? Në bazë të planit të qumësht, thot, unë kisha planin e qumësht në 95 litra. Pastaj më thanë, çdo litër qumësht që derdhet mas saj do dorëzosh në baxha pas saj, lekë do i marr shti. Unë tha, s'të bëj si vjeta, se ma thanë vonë, pa përmota, unë 85 keca e kam normë. Unë pa e ndjerë me 130-120 keca tufën time, thamë, ha mortja. Do dorëzoj kecat e tyre, pastaj mishin do e marrun tot. Po të merret 40.000 lekë, një çift, në një fshat. Në atë kohë, kur rroga e një ekonomisti ishte 6.300 lekë, me 6.300 lekë dola. Pra, kishte mundësi, kishte reforma që mund të bënin, por nuk dëgjonte njëri në atë punë. Nuk dëgjonte, nuk guxonte një herë. Më rastisi një herë me ministrin Prokop Murrë, sepse ai ishte i holl në laps, i mençur i zoti për mua, si ekonomist, dhe
kishte lind nevoja që duhet të bënim ca bashkime. Dhe po këto ide ishin hedhur që përpara sa Kadria Zbiu ishte ministër mbrojtje. Dakord, i thash unë, të bëjmë këto bashkime. Me mirë, dërgoj një propozim, tha mua. I thash unë, ty i thash, qesha unë, a qa kem, tha? I thash, se kem vetëm për vetëm kafe të shpia, se ndryshe të flitesh me ta. Ishe tepër serioz në tjera. Kur ishe vetëm, bëhesh mua vetë. Më tha, i thash, juve do më mbushin mendje që unë jam një derrar miku, i thash, që vetëm mua më kalën Kadria Zbiu mbrapa. Po pse? Po unë kam atje 80-90 oficeri, i thash, që marrin rrogat në ato vende pune, i thash, që për mua mund të jenë, mund mos jenë. Ka që punojnë shumë mirë, ka që nuk punojnë mirë. Po se s'kanë në një përgjegjësi. Rrogën e kanë njësoj me ata që rrinë ditë për një natë pojnë një atë jo në shërbim. Nuk e zuri më në gojë. Sepse i thash, këtë propozime ka kjo ide të që në kore Kadria Zbiut. Dhe ai nuk guxonte ta ngrinte, thashë mirë, bëje. Të ndalun zot. Antari i byrosë politike. Antari i byrosë politike dhe me peshë. E qartë. Dhe kishte kjo gjendje që na solli këtu ku jemi. Atëherë, vim, pra jemi në vitin 90, ka ndodhur ai tharmimi situatës politike, ndërkohë ushtria shqiptare ndjeni të ushtarët e mobilizuar një lloj revolte, një lloj nevoje për ndryshim, ose vetë oficerët a flisnin me njëri tjetrin? Përgjithsisht, në këtë kohë ndodhte që njerëzit flisnin me njëri tjetër. Kishte anekdota me bollok me fjalë që thjesht tallnin sistemin brenda. Biles më rastisi një herë, më vjen shefi i sigurimit të divizionit, edhe më thotë që kam një urdhër të shokut Simon Stefani në atë kohë ishte komisari ushtrisë në fakt, ishte antari i byrosë politike, sekretari i Kundit Qendror, të arrestohen 5 oficerët e Hanit Hotit. Çka ka ndodhur? Tradhtim, tha mua. Çfarë tradhtim? Tregojnë anekdota armiqësore. Çfarë tregojnë? Për shembull, mua Aslani ka qenë karrocier, e ka nxjerrë fotografi. Ose ky tjetri për shembull, ai tjetër ushqen dhe qenin me mish. Ti thash, ke dëgjuar nga këto? Kam dëgjuar, por nuk i tregoj, tha. Edhe un kam dëgjuar, i thash, kështu e hangën në të gjithë, i thash. Jo, tha, se dhe ata në vetvete, i thoshin, un kam dëgjuar këtë që është më ndyr akoma, po me der mos llap shumë. Edhe ja prisë tjetër, edhe mos prisë unë dhe këtë tjetër. Nuk u ndi ai, iku. Megjithëse më erdhi me një letër në dorë. Unë se lexova letrën. Mbas 4-5 ditësh pasaj erdhi me një letër tjetër në dorë, thotë të shkarkohen nga detyra. I thash unë s'kam pse i shkarkohen nga detyra ata. Dhe në fakt të gjithë i morë spostova, se tash i urdhri nga urdhër. I spostova nga detyra. Komandë e batalionit, e kisha komandë batalionit diku tjetër. Shefin e shtabit, shef shtabi, komandën e kompanisë, komandën e diku. Vetëm e shpërndave si grup. Vetëm e shpërndava si grup. Edhe më vjen keq që komisari e shkarkoi atë komisari, me fjalë thjesht. Nuk e mbrojti, nuk tha që jo, edhe ky do bëhet komisar batalioni diku tjetër, në rrin komisar batalion do çohet ti. Dhe mas e oportunizëm, nuk doja të kryoj përplasje përdesa ai të dalë zot në fundoj sektori i tij. Mund të kjo ushtri e cila ndjente krizën ekonomike, do të ishte më aftë të përballonte një agresion? Do kujtoj një moment sepse është një shprehje famshme që pas ka thënë Miloševiqi, unë Shqipërinë e marr me shoqatën e gjuetarëve të Beogradit në ato vite. Nuk e ka thënë në vitet tona, e ka thënë çik mbasi e shkatërroi ushtria, realizoi qëllimin. Mbasi tentoi në 91-shin me Shkollën e Bashkuar, të fillonte luftë civile këtu. Tentoi në 2 prill përsëri të hapte një luftë civile të dytë, nuk e realizoi në 97-ën. Pas 97-ës pastaj ne s'kishim ushtri efektivisht. Nuk e di çfarë kanë përpjekje kanë bërë ata që erdhën mbas 97-ës për të ngritur çfarë mund të ngrinin. Dhe kur Kosovës i hedhi lagun në gryk, të mund të jepin ndonjë ndihmë, ndonjë mbështetje. Nuk di çfarë jetën, se unë s'isha në ushtri në atë kohë. Kështu që në kohën ton, përfshi dhe vitin 91-92 që unë isha akoma atje, Jugoslavët nuk e pushtonin dot Shqipërinë, sepse shqiptarët do e mbronin atë. Dhe mbasi u tregoj, po deshe ta tregoj. Po, patjetër. Po. Unë nga çastet më të vështira në Shkodër kam pasur 2 prillin. Ndërsa nga çastet më të këndshme, me fjalë që më mbushet zemra sa herë që kujtoj, ka qenë ndeshja kur ndeshja AEK-ut të Athinës a Greqisë diku me vllaznin e Shkodrës.
tifozët grek ishin ullur në një qoshe t'i Qa viti? Do të keqin 88, 89, diçka tillë, por ndërkohë gjendja me fjalë, llafet e popullit ishin që thoshin të vi kush të doj vetëm të ikin këta, që janë në pushtet. Dhe unë isha komandanti atyre, që nëse ata s'donin të luftonin, atëherë çao komandanti isha unë. Me 5000 ushtarë apo që oficer që kisha unë s'më mbaj dot se ruaj shkodrën asnjë ditë se ruaj dot. Ndërsa me ata me mendjen time ruajta për jetë. Dhe me këtë mendje veten në stadium diku te pushimi para diçka të tillë, një nga ata çunat i hodhin fshashki thoshim ne. E lën plasë, bën vetëm për zhurmë ajo. Grekët u trembën dhe kërcyen nga tribuna, dolën mes. Pastaj u krehosën që panë që nuk i qelloi njëri, hapi një flamur aty në mes fushës. Grekët, një flamur mes fushës, që ishte flamuri i voljepirit të famshëm të tyre. Ka shpërthyer në stadium një derë ullërime, kërcen një çun me një flamur që nuk ishte flamur tamam, por kishte edhe copa të vjetra ashtu. Me një shapkë ngelit atë në shkallë të tërë, dhe me zinë nxorën grekët që aty. I hipën autobus dhe i nisën me njëherë. Dhe atëherë, për ndershmërisht kam qarë. Ky popull dëllër të vi kush të doj këtu. Dhe ndjeva veten që isha i pampostur me ata. Pa ata, sigurisht isha një hiç. Kështu që pavarësisht ankesave që kishin, te pjesa me mbrojtjes, mendoj se ishin gjithnjë të gatshëm për ta mbrojtur atë dhunën e tyre. Siç e kishin mbrojtur në shekuj gjanë, se mos. Po, e vërtet është. Gjeda ka treguar, historia po tregon që edhe regjime diktatoriale në momentin kur vendi sulmohet, populli bashkohet sepse del një qëllim më i madh, ruajtja e jetës, e familjes, e territorit. Ndërkohë kishte filluar pluralizmi politik. Si e përjetuat devolvimi? Ishte tepër i vështirë. Tepër i vështirë sepse ne ishim të gjithë ushtarë të partisë punës. Dhe ne donim partinë e punës, e kishim dashur partinë e punës. Ne kishim dashur Enverin. Dhe ishim gati në rinin tonë, ne të thoshte hidhu, me fjalë. Nuk e bëni vetë të dy. Por me kalimin e kohës do zotë dhe këto ekzistonin gjëra të tilla. Dhe në atë periudhë mua më është dashur shumë të punoj për t'i bindur të tërë që në fundit pluralizmi nuk ka punë me ne. Ne jemi jashtë. Shqiptarët do ndahen në parti. Shqiptarët janë ndarë në të kohë, ose janë duke ndarë në fe, se ne ishim, deri atëherë ishim pa fe, po hapën kishat e xhamit. Shqiptarët janë ndarë te tifozët, dikush me Partizani, dikush me Tiranë, dikush me këtë. Ka vetëm një vend ku jemi të tërë bashkë. Ky është ushtria. Prandaj në të gjitha repartit që vija, bites më kanë thënë me të qeshur më vonë shokët, ne u thoshim votoni partinë e punës, ti u thoshe votoni këtë doni, vetëm mos u zini për partitë. I vetëm detyri keni, sepse atë dhe unë e kemi bashkë. Partitë pastaj që voto këtë duash. Te kutia votimit e vetëm, askush nuk të thotë jas. Dhe në fakt, kishte reparti që votuan Partinë Demokratike, kishte reparti votuan Partinë Socialiste. Varet sipas gjendjes së tyre. Po u bë një propagandë nga ana jonë, me fjalë thjesht në këtë drejtim, për t'i bindur në këtë. Sigurisht kishim si gjithkund kishim dhe njerëz që mendjen e kishin se po na marrin pushtetin. Çfarë pushteti po na marr? Ne s'kem pas pushtet. Ne këtë detyrë kemi, kishim këtë detyrë kemi. Ata që kanë marrë pushtetin, t'i dalin zot. Vim te momenti 2 prillit. Ju kërkua që të dilte ushtria në rrugë? Na kërkua në ushtria të dilte. Ishte një situatë që nga 13 dhjetorit paktën, përgjithsisht për mua policia kishte dalë. Organet e brendshme tek ne kishin dalë nga funksioni. Sepse nuk dinin ç'a ndodhte më. Thuhesh dikur që sigurimi dinte edhe lugët, sa lugë kemi në shtëpi. Fakti është në këtë kohë nuk dinin ç'a po ndodhte. S'keni asnjë informacion. Mua më ndodhi një herë, kalojmë para kësaj, në 13 dhjetor, unë isha në 4 dhjetor është bërë një analizë vjetore e ushtrisë. Ndërkohë ishte hequr Simon Stefani për Komurta dhe ministri ishte Kiço Mustahi, ndërsa sekretar ose komisari i ushtrisë ishte Xhelil Joni. Unë isha mësuar me fjalë me ata që ngrija probleme, sa që diskutoja ngrija problemet. Nga një herë më tallte e ministri. Siç më tha një herë, Enveri do një thesa të fut dorën, mos shikoj sa ka atje tha. Se i thash bërë një propozim që s'donte ta miratonte.
Edhe unë duhet të i thash, shiko, gjendja ekonomike ishte për oficerët po vështirësohet, i thash. Mendoj se ka ardhur koha të shikoni trajtimin ekonomik, ishte 40 orë i 90-s, trajtimin ekonomik të oficerëve. Kërceu Xhelili si tërbuar, çojtë në Tereza tim tha oficerët. Jo, i thash, oficerët unë i kam kufi, thash, në pozicione. Dhe ka vazhdoj ky debat. Ti je nga Vlora, po nga Vlora. 7 vjet të papun ka Vlora, më tha mua. Ka partia në Vlorë, të dalë zoti, i thash, pun kam unë. Unë kam këtë pjesë. Partia më ka caktuar, pjesë më dalë. Në debatet e pa që nuk po dilte do dikundja, i tha, po komisari ku është? Unë ngritë komisari im. Tha, këtë raportin e nivelit e keni miratuar në komitetin e partisë? Jo, i tha, nuk e kemi miratuar. Se si miratuar kur? Mirë, i tha, sa të ktheni, shqyrtojeni në organizatën e komitetit e partisë. Direktiva ishte që qërojeni. Pastaj, do pushkatohesh, do futesh burg, është tjetër kapitull, po. Eliminojeni. Por, Perëndin unë e kam pas gjithë, unë s'jam besimtar, po Perëndin kam një zot që më rri këtu mbrapa. Në 4 orë ndodhi kjo dhe unë mendjen e kisha që tash çdo bëhet me 3 vajzat e mia, kisha 3 vajzat adoleshente mes Shkodrës. Fillon demonstratat e studentëve, filloi pluralizmi, Xhelili s'u kujtua më dhe erdhi 13 dhjetori. Bëj një miting në Shkodër. Unë mendjen e kisha të nxehur dhe përgjithsisht doja të rrija diku. E që të rrija diku, duhet të rrija, unë kam lidhur Buzdetit. Duhet të rrija Buzdetit. Dike shikoj ato repartet, marrë degën e brendshme, i them, si është situata në rregull, s'kemi asnjë problem, thënë. Ora 10. Hipi makinës, veten në Velipoj, shikoj 2-3 reparte që isha atje, i thash atij komand batalion unë po vetet e Buzdetit, i thash do hedh grepat për të shkuar. Doja se kur hidhja grepat, mendja ime harronte, kisha fëmijë, kisha familje, kisha divizion gjithçka dhe Shanti stres. Sa i hodha grepat, unë gjithmore, vjen një ushtarë të kërkojnë, më tha. Iki, kur veten në Shkodër, policët e Ure Baqallut, më thanë, ku të shkosh ti, tha? Shkodra po digjet. Ori, i thashë, unë do të shkoj në Shkodër gjallë vdekur. I them shoferit, jepe. Gjim në rrugë, kalos. Më futi diku nga qajiret, se nga më futi në divizion. Kur shikoj të divizioni, tanket aty, edhe oficerë me automatik. Kishin dalë tanket? Po, i kishin nxjerr tanket, këta, vartësit e mi në atë kohë. Dhe i them atyre, që keni këtu armat? Unë, po digjet Shkodër, tha, do na vrasin. A i thash, do na kënë lapidar këtu, i thash, a kemi thënë do vdesin pra dhe unë. Do e të zbusje situatën. I ka vetën brenda, i them, çka ka ndodhur kështu? Çdo bëni me tanke, do shtypni demonstratën, i thash, atyre, vartësve të mi. Jo, në fakt, tanket herën e parë kur shkuan, tha, u trëmën njerëzit, hapën rrugë, tha, herën e dytë u hipën sipër, tha. Se tanku o të shtyp, o të vret. Tjetër përse do. Kërkohesh tash ministri për vete, marr ministrin telefon kështu, më thot mua mirë, merr brigadën e Dukagjinit. Bëj alarm asaj dhe vi. I thash, dhe vi brigadë e Dukagjinit vë red në Shkodër, i thash. E para punës nga mentaliteti shkodranëve, i thash, do e qojnë në ofez. E para. E dyta, i thash, ai vllai nga Dukagjini do vi të vras vllajin që ka këtu, i thash. Jo, tha, po, ç'do bëjmë, tha, merr ruajt ato objektet. E marr dhe njëherë tjetër ato ministrin, i them, më jep shkollën e instruksionit, i thash. Dhe në fakt, ra dakord ai. Shkolla e instruksionit ishte ajo që përgatiste oficer rezervist. Oficer rezervist. Bënin ushtrin 2 vjet, ata po bënin përgatiteshin në specialitete ndryshme. Erdhën ata dhe organizuajmë punë të tillë. I bërtita pasaj të ishi kryetari i degës. Po mirë, më thatë që s'ka me asgjë, i thash. Nuk dini dgjeshmë, po jo po ndodhim vonë ajo. Daj të thash që ata ishin jashtë loje. E njëjta gjë ndodhi pastaj edhe në 2 prill. Ata ishin jashtë loje, ata nuk dinin ç'a bëhesh. E vërtet është. Dhe ishte ky defekti shumë i madh. Kur erdhi 2 prilli, ne ishim një ditë përpara, gruaja ime vajti te doktori. Ne ishim në gatishmëri, që nga zgjedhjet, kishim 2-3 ditë, të gjithë oficerët ishin në repart, ditë natë. Merr gruaja në telefon, hajde u rjen, më thot. I thash, çka ka ndodhur? Më thot mua, hajde shpejt. Do le keq me te doktori si të është? Hajde orë më shtëpi, tha mua, dua të flas me ty. Po fol më, jo nuk flas dot në telefon, hajde këtu. Vetëm thot, atje në radhë, ndatë një kjo. Ndatë radhë,
ku po prisja unë 2 gratë afër meje, thoshin do djegim Shkodrën, do bëjmë kështu, do djegim këtë, do djegim këtë, do djegim këtë. I që aty vinë thras komplet gjithë shtabin tim, i them kjo është situata, përgatitur. Informacionin më saktë kishte gruaja jote se gruaja në rrugë, moti. Në rrugë. Dhe në këto kushte vazhduam. Në orën 8 mëngjesit, më merr telefon posto bllokun, thot komandant, turma me njerëz po ikin poshtë. Po sipër divizionit, ku spitali ushtarak që ose ke parasysh sipër divizionit kanë qenë zona industriale, atë ishin gjithë punëtorët, po ikin poshtë turma. Kur në këto krisi pushka atje. Qa bëhet, qa s'bëhet? Thras shefin e zbulimit. I thash, pam gjithë 3-4 oficera këto, ose në oficer këtu që kanë shtëpi tu afër. I gjeti ai, shkovi shumë civili, thash të tërë. Komplet, merr numrin e telefonit të, përsëritet me fjalë, s'do thoni komandant, s'do thoni asgjë. Dilni telefon ku të mundi. Thoni, ja, unë jam këtu, po kështu po ndodh, këta po vërditën, këta po digjen. Më jepni situatën. Më jepni situatën dhe kjo vazhdoi situata. Kërkoi ndërkohë Ministria e Mbrojtjes urdhëroi dërgoi forcat për të ruajtur. I thash, kë do ruajmë, i thash, Komiteti i Partisë. Si do vëmë te Komiteti i Partisë ne kur atje është turma përpara, i thash. Mirë, dërgoni urdhër, i thash. Masim për 10 minuta më lexuan një urdhër. I baterën në tankesh, lëviz, këto, me fjalat urdhri. Mirë, ma dërgo me shifrë, i thash. Shefi shtabit të përgjithshëm. Ose komunikoj direkt e oficerit drejtimit. Jo, tha po ndjek postën. Jo, i thash, urdhën unë e dua këtu. Nuk bëhet. Nuk bëhet, i thash, nuk mund të vemi. Ati, i thash, në radhë të parë, ati në rrjesht janë ullur nxënësit e shkollave. Cili oficer do vej të luftoj? Kundër. Një, e dyta, unë djemë të i kam një, ushartë i kam 18-19 vjeç, i thash. Janë fëmijë për vetë. Po, ai bolta shaj që njëri nga nëna dhe lëshon kallashin, kush do më i përgjegjësi, thash. Jo, mos kontrolloni popullin. Ore, i flisnin se o flisnit, nga do vim, nga qiell. Kjo vazhdoi deri diku nga 11 ajo gjysma diçka tillë, marr mua dërgoi te komiteti ekzekutiv, tha se po sulmojnë komitetin ekzekutiv. I thash, keq më vjen, po unë sa po fola me një nga ato zbuluesit e mi, oficerët te nga komiteti ekzekutiv dhe më tha, atje te komiteti i partisë ka sherr, ka zhurmë, ka të gjitha gjërat. Ndërsa këtu janë 10-15 veta matan vendit ku ka qenë busti në verit, më thanë. Me fjalë mbes lulishe, so para 29 dori që ose ke parasysh. Jo, më thasë shtu, unë, sa po fola, i thash. Pastaj, rast telefonit oficerin rojën operative të komitetit, të lutem, është një oficer të poshtë, më tha, ma jep më qikë në telefon. Më doli një oficer, ishte nga oficer të këti ushtarëve që kishin vajtur atje, me fjalë që kishin ikur nga komiteti i partisë. Si ishin tanë ata, në fakt ishin po kishin qenë tanët. I them, më si sot, kështu më tha, po ante batan po digjet, po shkatrohet, ne këtu jemi bashkë me 10-12 ushtarë. E marrë në telefon, ndërkohë ai, shefi shtabit përgjithshëm, fliste me gë tjetër. Ishte ministria, kryeministria, diçka tillë, nuk e di, se po mua ministri nuk më doli, që nga ora 8:30 që filloi lufta aty, mos më doli më në telefon, thanë, ç'është jazyre. Ishte jazyre apo s'donte. Por unë kisha 2, shefin e shtabit përgjithshëm dhe një tjetër përgjegjës grup drejtimi që mbulonte veriun, që këmbulin, futu. Ndërkohë Xhelili këmbulte në komiteti qendror, se mori dikush nga komiteti qendror, thotë çka ka ndodhur. Xhelili thotë pse se arrestojnë, se kishte vatin vesh Xhelili. Pse se arrestojnë? Harroi që nuk ishte parti në pushtet më Xhelili. Kështu që në ushtria nuk u fut në atë, mbajti qendrim të largët. Dhe sigurisht filluan provokacione të ndryshme, po pati tentativa për vjedhje armësh, thyerje depot. Shiko, lufta me fjalë, kujdesi im në atë momente ishte të ruanim, sepse ne brenda në qytetin e Shkodrës kishin të paktën 4-5.000 pushk automatik, mitraloza, mortaja. Të popullit me fjalë reparteve të Shkodrës. Dhe për të qenë brenda me urdhin, i thash, lëvizim në kompanit, një kompani tanke morëm nga Mirgusha, e nisëm për të vajtur në zoteknik, i thoshim në atij qendrës, vendit mbrapat këtej nga livadhet. Afër liçenit Shkodrës. Afër liçenit Shkodrës. Dhe një kompani tjetër e punë në oborrin e divizionit. Për të qenë zbatova kaq sa mund të zbatohesh. Kur vjen një nga këta oficerët e mi më thotë, ki parasysh, thotë, filani që është verar, thotë, do të kaloj tankut e shtëpia.
urgjent komandantin e aty brigadës tankeve, kështu ku janë tanket në rrugës duke ardhur, më tha mua. Kthej, i thash, te Kalaja. Kishin komandën e forcave vullnetare, të rrinë te Kalaja aty, i thash. Mos futen në qytetin e Shkodrës fare. Për të shpangur çdo lloj agresioni, sepse duke bërë si karshillok, mund t'ju duke karshillok provokim. Ata ishin të tërbuar me fjalë në këtë aspekt. Kështu që përgjithsisht tepër pavarësisht se një pjesë oficerëve i kishin çik të acaruar, të trembur, po ushtria nuk u ngatruaj në një punë të tillë dhe pavarësisht kërkesave latente, no? Jo, kërkesa ishin të egëta, ki parasysh me një urdhë të tillë shefishtarit për kisha ngritur 11.000 veta një vit përpara. Po ky ishte një urdhë jashtë misionit. Ushtarët e divizionit nuk ishin stërvitur për të shpërndar turmat. Biles. Mbas atyre s'kishin as mjetet, as mburoja. Vetëm kallashin, vetëm pushkën. Biles, mbas njarëve 13 dhjetor, që u dojtë një herë një pjesë e komitetit të partisë e ata, ne morë urdhër që të jepnin 2 transportues blinduar policisë dhe të kalonim një brigadë që sa po i shkryuar ajo, në fakt kishte 2 batalione, ku ne kishim zgjedhur në fillim të 90-s, me sa duket qeveria ndjeu se i duhesh një forcë. Ta kishte të pavarur, ta kishte të fuqishme. Dhe krijon në Shkodër u krijon 2 kompani. Me fjalë, ne i quajmë batalione, por në fakt kompani ishin në vetvete dhe një brigadë. Me fjalë me ushtarë. Ushtarët erdhën të jetë të ri, ndërsa oficerët u zgjodhen lule oficerëve, ku ishin më të zotët, më të shkallët, në gjitha gjërat. Dhe ata në një vit bën që nuk shihesh ushtarit të hante me dhëmë, me fjalë thjesht. Në gjitha gjërat, në qitje, në stërvitje, në vrapime, në gjitha. Ishin fantastik. Në 25 dhjetor na dhanë urdhër kalojeni këtë degës brendshme, këta ushtarë. Ta kaloni të degë brendshme. Kaloni, me fjalë varësi degës brendshme. Dhe ata që u përkleshen te Komiteti i Partisë në 2 prill ishin një pjesë e dërmuese, ishin këta djem 19 vjeçar. As kanë vrarë, është vështirë ta gjejsh, por fakti është askush nuk gjeti që të gjurmë të plumove të këtyre. Policia këmbgulte edhe oficerët që ishin atje thoshin ne qillonin vetëm në hajër, Dhe sa ajo ishte vepër e UDB-s. Në mendimin tuaj, 2 prilli ishte vepër e UDB-s? Ishte vepër e UDB-s, organizuar nga Partia Demokratike, si parti. Donin protestën. Donin vrasjes, ta them dot me saksi. Por jemi në situatë, në prill, në qershor, filloi lufta në Sloveni. Ata e dinin të fillon të luftë. Dhe fakti një nga këta viktimët, dëshmorët, është vrarë me plumb nga poshtë lart. Plumbi nga poshtë lart i ka ardhur dikush që aty. E ka goditur dikush nga brenda turma. Në mos i kanë të gjithë. Veç kësaj, i vetmi televizion që transmetoi ishte Podgorica. Ngjarjen. Si shpjegohet? Ata i dinin situatën çfarë do bëhet. Ata kishin njerëz të tyre. Partia Demokratike nuk pranoi ta merrte që janë tanët, thoshte si janë tanët gjithkohon. Pastaj mbasi doli, u bë proçka, ikën ata të 4, një gjak i panevojshëm. 4 dëshmorë, si ishte domosdoshme të vriteshin, pastaj thanë, komunistët e vranë prapë. Do të ta shfrytëzonte i punë të tillë. Ndoshta në atë mënyrë interesi i PD-s u bashkua me interesin e UDB-s, të cilat donte një Shqipëri të dobët në atë moment. UDB-ja gjithkohon ka kërkuar. Mikrofoni, ju bezdis mikrofoni. Ka pasur një aktivitet në Shkodër, UDB-ja gjatë gjithë kohës. Gjithkohon. Ka pasur një agjentur të saj, në herë të fjetur, herë aktive, por kam idenë që në ngjarjet e dhjetorit dhe në ngjarjet e prillit ka qenë shumë aktive në ato momente. Ata gjithkohon, me fjalë thjesht, kanë qenë aktive sepse janë shumë gjëra që nuk kanë logjikë. Në Shkodër Partia Demokratike kishte fituar 15-3. Pra një fitore dërmuese. Dhe ato 3 ishin në Malsinë e Madhe dhe 3 deputet që u zgjodhën. Ishin pjesë e marrë. Në këto kushte ata duhet bën miting fitore. Duhet të rrinë fitore me metë. Nuk kishte logjik në vetvete. S'kishte logjik të protestonin pse fitojnë në kolonjë. Të festonin e punës. Kështu që nuk kishte logjik. Si e përjetuat? Një moment. Po, të lutem. Dhe që them që organizoi Partia Demokratike sepse vite më vonë, një nga ata organizatorët e Partisë Demokratike në atë më thonë, e di çka ndodh, më tha mua, se unë kam një dhëndër nga Shkodra dhe më thotë, ja fut koti, ju komunisti bërat ata.
me fjalë tallesh me mua, se djalbeu e sapi. Edhe sigurisht I djath. Edhe aty ishte dhe ky, edhe më thot mua, s'ko ku ka pasur? Ju vratat. Shikoj tha, në orën 10 e gjysma 11, diçka të tillë, se më tha, me saksi orën nuk kush e mban mend, erdhi Ali Spahia te Partia e Drejtën e tha, e fituam tha. Pse? Komandant divizion nuk pranon të fut forcat kundër nesh. Janë fjalët e Ali Spahiut, të thëna të një njeriu që nuk të gënjen. Nuk s'kisha arsye pse të gënjente. Shiko, kam idenë që edhe një pjesë e Partisë Demokratike, unë njoh sekretarin e atë kohshëm të Partisë Demokratike, një burr I respektuar dhe I nderuar, Xhemal Uruçi, që është në Amerikë, I cili faktikisht edhe nga kujtimet që të pjesëmarrëve të ndryshëm që kanë qenë në atë moment, tregon që nuk kishte në dieni të asaj që do ndodhte, të asaj përplasje që do ndodhte, po të këtij vetë, domethënë, pra ka pasur edhe nëse ka pasur një bashkëpunim, kanë qenë segmentet e Partisë Demokratike. Individ, jo se vetë se individ Partisë Demokratike që kanë qenë në dieni o kanë dashur ta provokojnë ose domethënë quan në atë që ndodhi. Më vonë pastaj si reaguan në 3 prill. Pastaj u krijoi një situatë për ne, u siguruan që ke rënd sepse njerëzit nuk dinin ç'a bëhesh. Dhe do fillojnë të varrosishin ata viktimat. Dhe për drejt, para oborrit divizionit do kalonin turmat. Ne morëm masat për veten tonë me fjalë që të mos linim asnjë, me fjalë, nga rrugat mos dukesh asnjë ushtar. Se të gjese që të mendë atje dhe që të mendja ushtarit, se ushtari 18-19 vjeç ishte. Dhe kaluan aty pa. Me rregullore ishte 2 herë në ajër dhe në 3 në këmbë. Por në përgjithësi u hap parrulla që do të djegim shtëpitë oficerëve dhe policisë. Me fjalë ta merrën për këta që u vranë do bëjnë një punë e tillë. Dhe datën 3 prill në darkë, gruaja ime, duke pallati ku banoja unë, e kishte ndërtuar degë e brendshme me të burgosur nga komiteti, dhe merrte gjysmë hyrive, I merrte dega, gjysmë hyrit I merrte I merrte komiteti dhe unë mora hyrjen nga komiteti, në plani që kisha me komunalen. Pas keni qenë një pallat objektiv për të djegur. Dhe gruaja ime duke qenë me 3 vajza të vogla atje thjesht, kishim marrë vajzat te një komshi që kishim ne aty. Në fjalë rrinte atje. Nga frika se do vinë, do djegin, do vrasin, po të pak mos na vrasin ne, do djegin çfarë të duan. Ndërkohë atje vete një kthehet nga këto mitinjet e famshme, nga varrimet, kthehet një grua, një komshi e tyre. E I thotë, se njiheshin me një ditë. Po bali ç'a bën këtu? I thotë ajo komshia, I thotë, e të rrin këtu, I tha se kush e di ç'a do ndodhet atje. Jo, I tha Enver Gaba është heroi, I tha, kush guxon të prekat Enver Gabën, I tha. Enver Gaba shpëroi Shkodrën nga djegje, I tha, shpëroi nga lufta. Ikën gruajve të sipër, thotë, kështu më tha filan ka tha. Dhe në fakt nuk na goditën. Por frika ishte e madhe. Mbaj mend duhet të jetë data 4. Besoj që ishim në prag të luftës civile në ato moment. Në rast se do merreshin armët. Atje lufta civile ishte pashmangshme. Për arsyen vetë shikoj ndodhi në 97-ën që s'kishte më ato urrëtie, ato përplasje, po atëherë ishin gjithë ato klase që mase I persekutuar me drejta pa drejt, pa rëndësi ka, po në fundit kërkonin hakmarrje. Po. Dhe në pastaj situata në Shkodër kuptohet që erdhi duke u përkeqësuat. U përkeqësuat. Rendi filloi të dilte jashtë kontrollit. Rendi ishte jashtë kontrollit. Mbas 2 prillit rendi nuk dukesh më se ku ishte. Por ne kishim familjet e oficerëve kishin frikë. Në datën 4 duhet të ketë qenë. Unë po rrija në zyre, duket aty duke ndonjë tek koltuku, kishte zënë gjumi, bie telefoni, komiteti qendror kërkonte komisarin në telefon. Po te zyra I thash, vajta trokita te zyra, si ishte aty? Dole te dera, se kishim hiroj që ruante arkivin sekret, ato po. Degën operative që unim ne. Ku janë oficerët? I thash, ku është komisari? Në klasë janë, më tha mua të gjithë. Ikë vetë te klasa. Klasa I mboshur tym duhani, komplet, edhe diskutonin 3-4 në këmbë një herësh, ishin shumë të shqetësuar. Hynë të, ulem në tavolinë atje. Çka ka ndodhur, I tham komisarit. Ja tha oficerët kanë shqetësime.
Po, më thoni dhe muaj, thash. Qa shqetësime keni? Po e tha, po, do në vrasin familjet. Ja, filani tha, e nëzorën e hove, e flakën nga spitali, e nëzorën nga spitali. Kishte ndodhur një ngjarje. Nuk ishte ndodhur. Nuk ishte ndodhur, po kishte dalë. E je me një oficeri, kishte dalë nga spitali. I thash, jeni të sigurt se e përzun nga spitali, apo iku në këtë gjendje, se ndjen dhe vetet si rregullit? Një. E dyta i thash, unë sot takova, me erdhën vetë. 3 përfaqësues të sindikatave të pavarura të Shkodrës. Erdhën rastistin atë ditë. Dhe unë mora dhe shefin e shtabit, edhe i prita ata djeva. Dhe thanë, ne s'kemi përdedimi, ushtria ka qenë punë e saj, ju vazhdoni kryen detyrën. I thash, na kërcënojnë ushtarët, i thash. Ne qellojnë me gur ushtarët. Duke qelluar me gur, ai ka kallashin në dorë, ka pushkën në dorë, ka plumin në dorë. Po e qelloj me gur, ose e shau për nënën, i thash. E vrau njëri, kush do mbaj përgjegjësi? Një punë tillë. Ne këtë ndihmë duam nga, nuk duam asnjë lloj ndihme tjetër. Mos provokoni ushtarët. Ushtarët janë kalamaj në vetvete. Ai nuk mendon 2 herë. Veç kësaj është e ka me liqe, është i paprekshëm vëndroje. Ti e qellon me gur, le sikur ta kap dhe në kokë. Të vretet pa të. Po të qelloj me kallash ai vretet 10 veta njerësh. Në fakt, sindikatat janë natë në Radio Shkodër dolën e publikuan edhe. Thanë, ej, mos ngatroni ushtrinë, ushtria është me ne. Unë ngri tjetër, jo, tha, po na heqin gratë nga punat. Debat, qetësoni. Ne, ushtar kemi qenë, ushtari jemi. Kemi shërbyer atë dheut, do i shërbejmë atë dheut. Prandaj, qetësoni, shkoni kryeni detyrat, mos u merrni me llafe, se me llafet nuk mbarojnë kurrë. Dhe në fakt, nuk kemi pasur, me fjalë, raste të tilla. Të kishte sulm nga oficerët. Sulm, nuk patëm sulm nga, asnjë sulm nga oficerët. Patëm një sulm kundër një reparteve të bardha, i themi ne, me fjalë, komplet, një natë, ngargjohen gati 4000 fishe nga ne. Se kush ishte, nuk u marr vesh. Tentuan të sulmonin repartin. Sulmonin repartet. Tentuan. Dhe për fat, mbështetur në këtë, unë nxora një urdhër atëherë. I thash, do ruani repartet në mënyrë kategorike. Brenda territorit të repartit nuk do lini asnjëri ku janë armët, nuk do lini asnjëri të futet. Nëse është për të vrarë, do vrisni. Brenda teritorit. Jashtë gardit, thash, po plagos do më përgjigjeni ju, thash. Brenda gardit, po vra njëri. Pate kurajon të jep një urdhër që po u prek territori repartit qellohet. Po. Pse nuk ndodhi në 97-ën kjo, komandant? Ta them dot. Është e vështirë. Po, mbasi. Një që ju e thatë, 97-a, pse duhet të sulmoheshin repartet e Shkodrës, apo në përgjithësi të veriut të Shqipërisë që nuk kishte humbur as para në fajde dhe nuk... Gjithë një, base... Pse komanda e ushtrisë dorëzoi repartet? Shiko, komanda e ushtrisë dorëzoi repartet sepse filloi që në 92-shin me reformet që bëri. Ajo, unë si komandant divizioni isha nomenklaturë e byros politike. Do s'do, për të qetësuar gjakun e atij, atë shpirtrat e atyre të burgosëve politik, se pengonte që në nomenklaturë e byros politike apo në nomenklaturë e komitetit qendror, ikni nga gjithë funksionet shtetërore. Dhe ishte një masë e saktuar. Ama komandant në vëndim do vinte një zvendësim ose një tjetër i aftës po kushton. Këta në përgjithësi nuk e bën një punë të tillë. Por morën, biles duhet jetë një artikull në gazetë ato, thoshin kapiten, kolonelët ndërrojnë kapitenët. Se mori një kapiten, po kapiteni është 4-5 grada më poshtë. Do të paktën 15 vjet që të bëhet kolonel. Në ushtri ne kemi një rregull. Në 3 ushtar, ai më i miri bëhet përgjegjës grupi. Nga 3, janë 3 përgjegjës grupi, nga 3 përgjegjës e grupit më i miri bëhet komandant skuadre. Nga 3 komandant skuadreve më i miri bëhet zëvendës komandant toge. Dhe kështu shkallë. Nuk bën këtë punë. Po deshen militantë, s'ta them dot njerëz të kalamaj në vetvete, pasi të papjekur, të zbatoni çdo urdhë që merrnin për të zbatuar një urdhë të tillë. Dhe nuk deshen të reformonin, se ushtria do reformohesh, nuk mbanim dot ne 80.000 ushtar. Ne kishim rreth 80.000 ushtar në 90-ën. Aktiv, flas ditë për ditë. Këta të mobilizimit të detyrueshëm. Të detyrueshëm. Nuk 80.000 ishin pa llogaritarët, pra pa vjet guzhinjerë. Jo, të ushtar ishin ushtarak. 80.000 ishin ushtarak. Nga këta ishin 80.000. Organika e përgjithshme shkonte diku te 100 sa mijë. Mund të shkonte, po janë tjerë, janë industria ushtarake, janë plot gjëra tjera. Po. Vetëm mos gabojmë.
Në industrinë ushtarake ishin 7.000 punonjës, më tha njëherë Prokopi, se këta problemin e makinës. Po. Se unë në atë kohë kishin ndërruar 3 kryetar degët e 3 vinin me makina të reja. Unë kisha një makinë të 57-ës. E i thash, 3 kryetar degët me 3 makina të reja. I thash, jemi i shtetë. Po ata të bënë Ministrit Brendshëm, tha, kanë industri ushtarake, më tha mua. Prokopi, ku i di unë, i thash, kanë as kanë. Jo, tha, nuk kanë, tha. Ne në shteti na jep $2 milion në vit, që mund të blejmë qartë të duam. Ne këto 2 milion blejmë vetëm materiale për industrinë ushtarake, i tha, se janë burrë dhe grua janë në punë atje, tha. Po të mungoj kjo, ne s'blejmë do të asgjë, tha. Prokopi me gojën e tia. E qartë. Kur dolët në lirim? Unë dola në lirim. E parë më hoqën nga komandant divizioni, me fjalë, sa mbaroj jo, edhe nuk e prita keq, unë ishe bindur. Në 12 qershor të viti 1992, më nxorë në lirim. Dhe më caktuan shef e kartotekës së rezervistëve në Shkodër. Me fjalë, rezervistë s'kishte më, po unë isha shef i kartotekës ato shpirtarëve të vdekur asi ishte. Shpirtarët e vdekur. Shpirtarët e vdekur. Pastaj këta deputetët e Shkodrës përgjithsisht bën një çik presion duket dhe morën nga aty, pas më caktuan komandë brigade, një brigade këtu në Tiranë. Brigada Sparë, që ishte duke shkrirë ajo. Kja aty më lëvizën përsëri, më quan shef shtabit të një divizioni, sepse komandanti kishte gruan së more diçka tillë, ky komandant divizioni Tiranë do të ikte, edhe gjithë me deputetë e Shkodrës. Dhe të cilët të ishin mirënjohës për qëndrimin që mbajta. Më respektonin efektivisht. Mbajta qëndrim gjithkohon me fjalë thjesht për të ulur gjarka për të qetësuar gjithçka. Nuk është problem se asnjë s'kisha mik personal, me asnjëri s'kisha ngrënë pirë bashkë. Po vetëm duke qenë i gjendshëm, me fjalë i komunikueshëm në aspektin, sigurisht pa prekur pjesën time asnjëherë. Dhe përsëri, mbas pa mbushur viti akoma, më dërguan shef të kartotekës së rezervistëve në degën ushtarake të Tiranës. Me fjalë, mos na çak kokën, mos djesh. Kaloi ca vjet, 2 vjet, 3 vjet. 3 vjet atje më thanë, ajo. Ti lezo gazetë Zëri i Popullit, nuk mund të rrish. Del një urdhër i Ministrit Mbrojtjes Zhullalit në atë kohë, na nxjerrin në dispozicion. Ca nga ata i nxori që lexonin gazetën Zëri i Popullit, nxorën lirim, mbas 96-s. Mua më lanë në dispozicion. Rastisht takoj Hasan Elilin, Hasan Elili ishte nga Dukati, dhe kështu, kush ka nxjerrë do lirim? Thash, kam dërguar një letër Sali Berisi. Thash, në fakt letra ishte sarkazme gjallë. Sepse Saliu kishte në atë kohë, zoti Salite, kishte deklaruar që aftësitë këto. Edhe unë atë letrën i thosha që më vjen keq thash që më keni nxjerrë në lirim. Por si komunist më zvendësuat me një instruktor të komitetit të partisë, thash. Unë komunist kam qenë si dhe ju. Si shkolli, thash, më zvendësuat me njëri që ka vetëm shkollën e partisë, thash. Se më zvendësoj me mikun e tia, ose nuk e di se ku ishte miku. Ku është ajo aftësia që tregon ti, thash. Më të vetëm tregoni një, ku? Si detyri, thash, ai ka bërë vetëm, ai, thjesht që më zvendësoi kishte qenë komandanti i baterie kundërerore. Unë i thash kam filluar që nga zvendës komandant toke deri komandant divizioni, kur skalova 2 shkallë një herë, thash, një nga një deri sa vajta. Dhe kaq ishte letra. Vete ai shkruan letrën se kishte ta saluat fare në fakt. E kishin mbajtur presidenca për vete. Vajti ai ku letra. Doli urdhri në lirim, tha, qero ku fare. Me një herë. Kështu që në 10 në 96 më nxorën në lirim. Sa vjeç ishit? Sa i bie në 96, ai thonë 51 vjeç. 51 vjeç. Çfarë do bëje? Çfarë do bëje se ne ushtarakëve na hiqet e drejtë e profesionit? Ne s'kemi profesion tjetër. Fillosh me top se do çdo njeri. Fillosh me pushk nuk do njeri. Tani janë hapur dhe poligonët, paktën e ke mundësinë që të japësh eksperiencë, po atëherë nuk kishte as të tilla. Unë kisha 3 fëmijë, kur nxorën në lirim, kisha 3 fëmijë në universitet dhe isha në shtëpi me qira, jo me qira, se paguaj qiran akoma, të cilën ma kishte dhënë vajzë tezes që kishte ikur jashtë. Dhe rria pa qiran të. Dhe shqyqyria minjos asaj që më strehoi. Kur nxorën në lirim isha në këtë gjendje. Për faqe të zezë. Trajtimi i njerëzve që ishin betuar për mbrojtjen e Abdeut dhe me jetën e tyre. Nuk deshin.
nuk deshen mundësit i kishe, nuk së të them dot. Shumë herë besoj, ose i lutem Zotit, kur i thonë, që ta kenë bërë nga budallahu i tyre, mënyra se si u bë. Të mos ta kenë bërë se kështu i thanë, Jugoslavët apo Grekët. Vetëm këtë i lutem. Mirëmbajtja e armatimit që kishit në divizionin e shtotë, kushtonte shumë? Kushtonte. Ai ishte pjesë e mirëmbajtjes, pastaj ne kryesisht armatimin e kishim të konservuar. Në 91-shin erdhi atashe ushtarak amerikan. Për të parë, thonë këtë administrisë, do vi, leri tregoj çfarë duash. Edhe unë e mora, bëm një bisedë aty në shtabin e divizionit, e mora e çova te brigade tankeve, që aty e çova në gjadër te fushë te gjadri aviacionit. Pastaj i dham një drek atje, edhe më tha, shiko, tha, unë kam ushtarak karrierë. Në 30 vjet të karrierës time, tha, kur nuk kam parë mirëmbajtje teknike si juaj, tha. Po i thash, ne e dinim që kur u prishim me kinën 78, ne nuk blinim do të armatimi, s'kishim takat. Dhe shikoj avionin, i thash, këta MiG-21 është, po vetëm njëri ose dy nga këta fluturojnë për ditë, i thash, të tjerët janë, i thash, sikur i kanë nxjerrë nga harka, i thash, sepse kështu ishte. Dhe të tanket ishte 3 tanke mësimor për secilin batalion. Me atë tank lëvizje të tërë, bënde motorin, bënde kolaudimit, tanket e tjerë ishin xixh. Në Graso. Në Graso. Të grasatuar, 2 herë në vit. Më kanë thënë në 97-ën ishin akoma me oriz, sepse i binin brenda vaporëve të ngarkuar me oriz. Kishte oriz në brenda në tanke. Që ndodh. Kështu që mirëmbajtja e armatimit nuk ishte ndonjë. Sigurisht për ta ristrehuar, sepse ne kishim të shpërndarë gjithë armatimin. Ne kishim minat aty ku do përdoreshin minat. Kishim predhat aty ku do përdoreshin predhat. Ti grumbulloje këto në depo, për të ruajtje donte një çik punë, por edhe kjo mund të bëhesh. Tunele janë ende pa fund. Tepër në tunele ishin dhe atje ku ishin, po të thuash haj se ishin roje. Edhe më një familje si kur të leje, shiko, gryën e tunelit. Ti ruaje, unë do t'jap 100.000 lek në vit, apo 200.000 lek. Edhe jeto pa, të kjo godinë në ushtri dhe jeto pa qira. Ama objektin e përjeshti. Kishte forma për ta bërë. Por donin ta. Të vim së në që i sharrimi topave, sepse për shembull në Ukrainë këto topa po kërkojnë 150 mm. Muhabeti ishte. Në përgjithësi, ka qenë e dhimbshme për të gjithë ne ushtarakët të shkatërrohesh armatimi në atë fazë feje. Ekzistonte gjithë mundësia. Tanku jon sigurisht masi tanket e tyre qellonin me fjalë qite direkte, i themi në 3 kilometra, jonë kishte 1 kilometër, kishte top 100 mm ishte. Por i vjeshin raketa, modernizoheshin. Biles kur punova me Sajkun në ministri, në atë kohë diskutohesh për avionët MiG-21 dhe izraelitët kërkuan $7 milion për t'i bërë ultramodern për një avion. Dhe ne do kishim 20 MiG-21 ultramodern sot. Ne s'kemi asnjë. Ashtu si nuk kemi asnjë top. Nuk kemi top. Unë jam artilier. Më ftuan një herë në një festë në artillerisë dhe donin na tregonin veprimet e artillerisë. Nxorën 4 mortaja. Dhe janë gjysma gra, gjysma burra, që nuk dinin t'i montonin. Si ishte mundur. Si mund të rri pa top. Ne kishin topi, kishin djegacin. Që pengonte? I kishim të gjitha. S'kishte pse sharroheshin. Shiko, aty është korrupsioni pastaj. Që nuk do njeri t'i futet. Nuk do njeri t'i futet. Dhe ja, mos harrojmë, jemi mbas 97-ës. Ishte 97-a vdekje e ushtrisë shqiptare. Sepse dhe mbas 92 ashtu si ishte, mbahesh akoma. Ishte akoma në këmbë. Armatimi ishte akoma i konservuar. Ishte akoma, ata të konservuar ishte akoma në ruajtje, derisa erdhi 97-a. 97-a pastaj lëshuan. Ishin të paguar, apo ishin turma, shkatrojmë? S'ma mendja se ishin turma, se asnjë turm, çdo turm do dikë që t'i bjerë bilbilit për t'i mbledhur. Atëherë, mbas 97-ës është vdekja e ushtrisë shqiptare, apo jo? Vdekja e ushtrisë dhe shtetit shqiptar. Ne s'kishim konkurrent me askënd. Nuk kishim konkurrent me askënd. Deri atëherë, ne nuk na mboshte dot njeri me popullin shqiptar, diskutohet. Jo se ushtria jonë ishte. Kush e di çfarë. Por populli ushtar ishte një popull ushtar për mbrojtur atë dheun. Ne nuk na mposhte dot njeri në fëngaqinjit.
Në vitin 87 kam mbaruar kursin e lartë shtabit përgjithshëm dhe kisha një temë diplome mbrojtja në Bregdet. Ishte mbrojtja nga Boshi e deri në Shkumbin. Komplet të tjerë. Dhe në mbrojtje të ndërmjet tjera ishte armata ai kjo fjalë. Ne s'kishim armata, po kjo grumbullimi i gjithë tyre kjo është armatë, një rang më lart. Kur mbrojta temën, ndërmjet tjerë do justifikohet lufta që do bëhet. Edhe atë ishin 4 anëtarë të byros politike prezente. Dhe rusët po bëjnë propagandë miqësore me ne dhe tentojnë kanë afruar forca në Bullgari, ishte ide e përgjithshme. Dhe do sulmojnë ose sulmuan në veri. Në këtë kohë, Amerikanët erdhën nga lindja. Do justifikohet pse do vinte Amerikani, pse do vinte NATO, pse do vinte Italiani nga perëndimi. Asnjëri nuk e kundërshtoi që ishte aty. Dhe kjo ishte ideja jonë e mbrojtjes. Ne nuk prisnim NATO, nuk prisnim Italinë. Në ato lorja tonë që bënë ne vinë brigada italiane se u dinim emrat. Në bazë të asaj. Por nuk prisnim Italinë. Ne prisnim Grekun ose Serbin. S'kishte arsye të vinte Italia. Italia po dojë të vi, të ke, hajde, 1 euro e ke. E qartë. Si e shikon ushtrinë shqiptare sot? Me dhimbje. A i thuhet ushtri? S'ta them dot. Kjo është një ushtri tjetër, ajo që kemi jetuar ne në base. Më vjen keq kam shumë general se sa ushtar. Më shumë oficerë se sa ushtar. Tash di. Çfarë them? Nuk di. E di ai që është në krye, fjalë që ka pushtetin, se çfarë do bëj po. Unë kam përshtypjen se ne nuk jemi në gjendje të mbrohemi nga askush. Greku po të zëmbrohet, po si se nuk i kërcënon turku atan, edhe këtu. Serbi po të zëmbrohet, po si se nuk e mbajtën dot kosovarët, edhe NATO-a që është atje, ne vjen këtu. Malazezi nuk e di arrin të vi, po ka rrezik dhe Malazezi mund të ketë armatime shumë se ne. Maqedonia e Veriut ka 2 helikopterë luftarak. Ne s'kemi asnjë. Edhe aty kemi me shpresën se nuk do t'i lënë shqiptarët e Maqedonisë. Sigurisht, aty shpresat e ata shumë i madhe. Gjithnjë se ne kemi fatin e mirë dhe fatin e keq rreth për qark kemi shqiptar. Por ne për vetë qeveria jonë nuk do ta kthej mendjen andeja. Sigurisht mase ka halle shumë të tjera. Gjendje ekonomike, sepse efektivisht por ata presin që t'i ndihmojë Shqipëria, jo të ndihmojnë Shqipërinë në rast konflikti. Shiko, të tërë ata kanë drejtë të presin nga mëma. Është krejt normale. Po tek ne nuk edhe vazhdojnë të gjitha propagandat bëhen që ne s'na kërcënon njeri. Nuk e di, fjala në vesh Perëndis u baft, që nuk na kërcënon njeri. Po më dhëmb, ushtria shqiptare më dhëmb në aspektin e trajtimit të gjitha llojit, të gjitha. Kam idenë që ushtria shqiptare ju dhëm gjithë shqiptarëve, pavarësisht se ca e shprehin, ca nuk e shprehin. Qajnë ushtrinë që ishte dhe ndjej nostalgji dhe ndjej dhimbje që pse nuk jemi të aftë ushtarakisht, po duhet të themi ne na mbron NATO-ja, sikur ne jemi 4 milion kilometra katror territor dhe vetëm 2 milion shqiptar dhe nuk e mbrojmë dot se kemi shumë territor. Dhe kjo është një justifikim idiot që thonë neve na mbrojnë NATO-ja, neve duhet mbrojmë kokën tonë. Pa diskutim, pa diskutim. Ne duhet mbrojmë, me çdo kush duhet mbrojmë veten. Në fundit s'të vlerëson njeri nëse nuk je zoti vetes. Dhe ajo që më dhëm më shumë është se neve po humbim atë që amerikanët thonë know-how, dijen, po humbasim vazhdimsi në oficerëve. Do më thënë, neve sot s'kemi një vazhdimsi pilotësh, s'kemi më pilot. Piloti i fundit duhet jetë diku të afër të 60-ave sot. Nuk kemi më oficer artiljer. Neve kemi fest të artillerisë, po s'kemi artilleri. Ne nuk kemi reparte të blinduara. Këta oficer dhe më duket të shkryuar një boshllëk që po shkon 2 breza dhe kjo është dhimbja më e madhe se hekurat blien, njerëzit nuk heku i gjen kam iden komandat. Përvoja e tyre nuk humbin, e shitëm, e braktisëm. Përvoja e brezave. Dhe nuk s'ka ndërmend ta kthej njëri në varje. Aktualisht për shembull lexojmë që kanë shtuar ushtri rezerviste. Kush është rezervisti? Kush është rezervisti? Një ushtar 40 vjeçar, 50 vjeçar, çfarë për të rutur depon?
Ne na duhet dikush të dalë zot me fjalë në aspektin. Një e dyta, për mua stërvitja ushtarake ka dhe pjesën patriotike, adretare në vendit, krijon një farë ndjenjë kombëtare. Pse greku vazhdon edhe shqiptarët e homogenizuar, që janë me pasaportë, një detyrohen të bëjnë 3 muaj stërvitje ushtarake. I çojnë edhe në kufim me Turqinë të bëjnë shërbimin ushtarak. Edhe të betohen për flamurin grek. Ne pse të mos i kemi këta ushtarë? Edhe kroatët e futën shërbimin ushtarak, gjermanët po mendojnë ta fusin, vetëm neve nuk e fusin. Ka nevojë rinia për mua. Për mua ka nevojë rinia të edukohet në këtë. Nuk mundet të jetosh me miell hua, thot populli. Dhe efektivisht ne mendojmë se do jetojmë me miell hua. Ne do jemi njësoj si 7 prilli. Kush do që tentoj të pushtoj, do pushtoj. Thonë, unë se di me dokumentat sakta, thonë që në 97-ën grekët futën ushtrin Gjurakasë, derisa Qilleri, kryeministri e Turqisë tha. Tentativa pati. Tentativa pati. Tentoni i tha po. Na keni në Athinë. E vërtet është, kjo është ngjarje e vërtet. Kjo është sëndimi që i bëri tanë së s'mund të jetojmë kështu, në mëshirën e tjerëve. Ne jemi një kombë, ka rrezik kemi 5-6 milion. Patjetër, si numër, me gjithë ata që janë jashtë, 5 milion. Pa llogaritur shqiptarët jashtë kufive të Kosovës dhe të Maqedonisë. Në këto kushte ne duhet jemi të zot. Është fatkeqësi nga ana jonë që nuk mendohet ende për këtë. Zoti Kapa, shumë faleminderit që ishe sot me mua. Faleminderit juve që më ftuat. Ishte bisedë e këndshme. Sigurisht në ca gjëra të dhëm shpirti, po kjo është jeta. Mund ta shti e mbylla atë karrierën. Gjithsesi përvoja edhe eksperienca vlen gjithmonë, edhe kujtimet vlen gjithmonë, sepse nga njëherë vlen për të treguar që kemi qenë dikushit dhe nuk na mungon asgjë që të kemi një ushtri të aftë dhe një ushtri të denjë dhe një ushtri bashkohore për të mbrojtur atë dheun. Askush, as një italian, as një portugez, as një anglez nuk do vi të na mbrojnë nga të tjerët. Shumë faleminderit që ishi sot me mua. Gjithë të mirat. Shumë faleminderit dhe juve që na ndoqët. Natën e mirë.